Kryetari i Bashkisë së Korçës, Sotiraj Shfilo, ka inspektuar punimet që po kryen për asfaltimin e rrugës hyrse të fshatit Neviçisht. Punonjësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike po bëjnë asfaltimin e një segmenti rrugor me gjatësi rreth 750 metër linear që përmbyll unazën e fshatit. Kryebashkia Kufilo ka bërë të ditur se puna do të vijojë me të tjera projekte për përmirësimin e infrastrukturës në mënyrë që edhe fshatrat të kenë të njëjtat standarde si qyteti i Korçës. Është një segment rrugor me gjatësi rreth 750 metër linear, që ka qenë kërkesë e banorëve e vazhdueshme. Në fakt, ne në Neviçisht po kthehemi pas pak muajsh, do thoja, ishim para 2 muajsh këtu, ku i ridiskutuam edhe njëherë kërkesat, nevojat e fshatit banorëve dhe kërkesa kryesore ishte asfaltimi i këtij segmenti rrugor që përmbyll të themi unazën e fshatit Neviçisht dhe jam shumë i kënaqur që këtë kërkesë dhe këtë nevojë të banorëve jemi duke e plotësuar sot, ndërkohë që siç e kemi thënë dhe në raste të tjera, Bashkia e Korçës do të jetë vazhdimisht në punë, qoftë në qytetin e Korçës, qoftë në fshatrat e Bashkisë Korçës me projekte të ndryshme të infrastrukturës rrugore, të ujësjellësave, të kanalizimeve, të ndriçimit publik me qëllim që siç kemi thënë sa më shpejt edhe fshatrat e Korçës kanë të njëjtat standarde dhe infrastrukturë ashtu si qyteti i Korçës. Banorët shprehen të kënaqur për këtë ndërhyrje, por ngrenë shqetësimin për mungesën e ujit të pishëm dhe të kanalizimeve të ujrave të zeza. Gjendja e rrugës ka qenë mos më keq, kur thon. Beari ishte tym, sikur ishte në nësa dimrit, dyqe nga palta. As bëshe fjalë për makinat për këto se duhet i lanë një dyrë në ditë. Po me qenë se po flasim për rrugën, themi që është bërë një punë shumë e mirë, se probleme tjera ka plot. Për shembull, problemi kryesor është uji, qoftë uji pishëm, qoftë edhe ujrat e zeza. Pra arsye se uji administrohet nga fshati, dhe kur administrohet nga fshati, kemi 30 vjet që paguajmë, dhe uji nuk kemi. Uji kemi 2 orë në ditë, 1 orë në mëngjes, 1 orë në darkë. Gjendja rrugë ka qenë skandal. Po, ju falenderoj shumë për konsideratën që keni për fshatin Neviçisht. Gjendja e rrugës ka qenë e mirëshme. Sillte me lëvizjen, me transportin, me mallin që kemi në fush. Ka probleme të tjera, sepse ka dhe rruga lartë për të lidhur, se familjet e shumta janë lartë. Duhet që të bëhet akoma, të punohet më shumë. Ka probleme me plerat e kafshëve, me pastrimin, me kanalizimin e ujrave të zeza. Lidhur me këto shqetësime të ngritura nga banorët, Kryebashkia Kufilo ka bërë me dije se është duke u diskutuar me banorët që administrimi për furnizimin me ujë të pishëm të kryhet nga Shoqëria e Ujësjellës Kanalizime Korç për të bërë të mundur zgjidhjen e këtyre problemeve. Këtu kemi një specifik që fshati Neviçishtit ka zgjedhur të vetë administrohet, të themi, pra nuk administrohet pjesa e furnizimit me ujë të pishëm apo dhe rrjeti kanalizimeve nga kompania e Ujësjellës Kanalizimeve, kështu që ju bëra edhe një thirrje që sa më shpejt të realizojnë në këtë kalim me qëllim që ne të kemi mundësi me kompaninë e ujësjellësit që të adresojmë çështë problematika të furnizimit me ujë të pishëm që mund të ketë fshati, por kryesisht problematika që lidhen me çështjet kanalizimeve. Në fshatin Neviçisht, të njësisë administrative bulgarec, aktualisht banojnë rreth 100 familje.